Blan showbiz dhe qëtu në edhile, blan. Se pas ka dhe letë vira, hish bëla. Jo, nuk e ka letë, bëla. Por që mirë, mirë. Ok, por nuk vlan vetëm showbiz, ja, vlan edhe rjetin. Të shojmë që ka vjetë. Sa bile, është një situatë shumë ndjeshme, për shkak në gjare se fundit të cilja ka ndohë të prantë të në bazë dite të themi. Por që reagimet ka ndohë dhe gjatë shumë së tila së kur një vajzë, tashmë veç është pak herë që filloj me këtë diskutim për që jemi. Hajde shojmë. Një vajzë se një vjeqare është vrarë në Ferizaj, në qendrë për punë sociale, nga ish bashkëshorti i saj, e që tashmë për shkak të këti kësaj në gjare reagimet veç ka pas të shëmta, por i kemi zgjedhë disa nga reagimet e tyre. Po, edhe në varë ka qenë një rast që... Ka gjajron. Një grua të humbi jetët, të vritët, në dorë të shtetit, brenda institucionit është... Një katastrofe madhe. Definitivisht. Hajde, ndjekim statuset që janë bë për rastin e njëse. Argjona tha që ka thënë, edhe një grua e vranë nga ish bashkëshorti dhe atë në qendrën për punë sociale, pra në një institucion publik që mund tënë të ofrojnë mbështetje. Kjo është një ju që ka nevojë për edukim, por është urgjent që si lëndë primare të mësohet e drejta e divorce. E vërtet. Kam ka bu për shtypja është se e kom pa shumë komente jo të mira në drejtim të vajzës, ku e kanë gjyku po për moshën. Ne jemi të prirë, në fakt, për me po komente negative, po ju në kësi lej situata, pashtu që mosha e burit të cilja ka qenë e martuar, kjo ka qenë 35 vjeqare, më s'ka pëj, e ndërsa vajza është 21 vjeqare, e që reagimet kanë qenë të shumë të apse është nda, ku ka dita e mu da, 21 vjetë me pas fmi, rëthana të martesave nuk duhet diskutuar asë njëherë, por që kjo rast... Ka qenë shumë i ronë. Barbar, le themi, është shumë i rëndë. Shumë i rëndë, edhe pse nuk është rast i vetëm, po themi që është rënë nga ishburi, për që shpresoj të jetë i fundit, shëndrit. Në një institucion publik është një edhe më zi, që thojmë. Shkojmë me fotografin tjetër. Ka që i reagimi tjetër. Qa hamamin ki me dalë me full për suksese me ato dizajne kur të vritën gratë në zyre të shtetit, në spitale, në rrugë, në shpe, ku të shkën menja, që shde lypë vota prej grave. Wow! Ka që i reagimi vëllënët krasnishit e që po besoj me shumë shpirt edhe mund kalon shumë bri sa momentin që shu shkru. Vëllënëti, din me godit thartë të duhet, që duhet, edhe unë bajtuam shumë me këtë. Fiks, momenti që s'ka të drejta për mbrojtjen e grave. Që mos dilni vota me lyp kushdo, qoftë pozita, qoftë opozita. Fiks. Kur gratë nuk jenë të siguruar në vendin... Mos dilni lyp kur qytetarët tuaj nuk janë të siguruar. Në vendet publike. Sidomos këtu në shpe nuk përflasim heq, po në qendrat publike, sidomos qendra për punë sociale, është pak e rëndë që ndodhë kë rast, e të mos miret kur gjë për bazë para se të vritet vajza. Sigurisht. A dhe shkojmë reagimin tjetër. Kë ka qenë reagimi Zana Avdijut. Dje u vra grua. Sot dhe lojmi si një prej sportistëve me emër e pas ka rej gruan. Kjo të regon që të gjithë grot nga të gjithë shtresat e shoqnisë janë viktima të dhunës nga burat. Kjo është ajo që ka na flasim gjithë të ditë kunder. Kunder një kulture që grot i bënë cak të dhunës e burat i bënë dhunues. Kjo ka zënë që asë një faj tjetër nuk është, veç mendësia, kultura, tradita jonë. Në atë e ditë duhet me punu me ndryshu këta. Sa i përket asoj pjesës së parë, në edhimi që ka dalë edhe një lajmë ku një sportist që do kemi një isër në rjetë, po besaj, se kanë qenë edhe ato reagime të shumëta. Por së dimi fokusuar të vrasja e 21 vjeqares që ka ndodhur në qendrën për punë sociale në Kosovë. Dhe me thonë, kjo është krim, me shku në qendrë për punë sociale, kanë shku dhe më thonë... Bure gru edhe me vra buri brenda qendrës për punë sociale është... Edhe më zgaboj ka qenë në sytë të fëmijut, se kanë shku për fëmijë. Para sytë të fëmijës? Kanë shku për fëmijën, dhe më thonë, për me caktu orën, më po, sa ka me po, baba dhe nana. Edhe momentin që ajo ka orë dhe të vish, ka ndohë dhe rrasë. Do njeti këm po dhe do fotografi të vërimit, të familjarëve të vajzës. Por më starojmë që pëvlemi me cikë që për pësë që është vrarë vajza njëse një vjeqare është plakuse dhe vlaj vajzës 15 vjeqë. Po, shumë e vërtet. Me dorë të lidhër e këmë pa vlanë. Ka qenë vërimin e sa. Zoti madhë. Shumë rëndë. Në tashë në faktë edhe para vlaut, do trauma ndo njëherë nuk shuën kur.
Kor, definitivisht. Shumë dhimbshëm, shumë rast katastrofal. Kemi tjetër. Sa e dijon e pikë kur kemi fillu vitin veç ka pas kësë ngjarje, tu vazhdu fillimi vitit ka filluar me Liridunën, që ka ndodhur ngjarja e mërshme. Tashmë veç se ky vit nuk është shumë i mirë. Hajde shkojmë me reagimin tjetër. Shkojmë me reagimin tjetër, është prap zona Avdiu. Zona Avdiu. Dhe me thonë, nëse dëni me ditë pëse uvroni si një vjeqara në Ferizaj, veç ledzoni komentet. Muni edhe në statusin tem për aprak, që dojë dy t'i vrasës potencial të merë. Êshtë të vërtetë se na gjithmonë në komunitetin tonë, në shoqërin, ka njerës të cilitën dhe komentojnë kra vrasjes, pro vrasjes, kundër vajzës. Po, për atë dhe Zana Avdiu i ka cilësuar këta komentues vrasës potencial. Potencial. Edhe unë e vë që thash që jemi të prirur... Êshtë në statusin e Zana Avdiut, pra. Jemi të prirur, dhe me thonë, me komentu situatën e një vajzë, po nuk jemi me të prirur me komentu situatën e vrasës e ti cili e ka bu këtë akt edhe është duke u gjyku për këtë akt edhe në fakt tashmëve që ka dalë. Është në para përgjën, për i mujtët ka jep deklaratën e ti. Pa tjetër që po, ajë do të dëni maksimal. Po edhe arsytimi ti ka qenë shumë banalisë tjake, po është në drejtë, ku ka thonë që më ka shonë në rjetës sociale, edhe unë jëmë dalë e ku më vëra. Dhe me thonë, edhe me plët vëdije dhe me mënyrën se si folke nuk është që i ka interesu për aktin që ka ndodhë. Hajde shkuj me reagimin tjetër. Shkuj me një tjetër. Ky ka qenë e reagimi i Fisnik Qirkini nga Cool and Fresh. Zotni, ti që zdin kur gjo për rastin, ama shumë komentin në thojza. Ku me ditë që ka bo ajo gruja se kërkush nuk vret për kur gjo. Ta shkjo është një koment. Nalu edhe menojë nëse situata e njëti kishë ndodhë në motrës tane. Ja, po të intereson ta shkja ka bo. Do me thonë, me komentu me një rast ku vritet një 21 vjeqar në dorën e shtetit, me komentu ku me di që a ka bëjë gruja se kërkush nuk vret për kur gjo. Do me thonë, për duka me vra, për qëfar do loj arsye. Do me thonë, kjo është krembre, mire partë të zona që ta gjdo komentu si t'ilë është vrasës potencial, është katastrofë. Po edhe për qëfar do loj situate, nuk besoj që t'u t'marë në qatë gjendje që mu vra një person, ka zgjidhjet e ndryshme. Se kanë shku në gjendrën për punë sociali, do me thonë është ideja që ata kanë kërkun dim prej shtetit. Dim prej shtetit, definitivisht. Qëfar do loj forme, nejse. Êshtë e papranushme. Shumë. Hajde shku me reagimin tjetër. Fortesa kryezio. Fortesa kryezio. Qka pëndodhë me sigurin e grave në Kosovë? Rasti i fundit i vrasis e 21 vjeqarës në qendrën për punë sociali në Ferizaj është një fenomen i thell i mungesës siguris në institucionet publike në Kosovë. Kjo ngjarje dëshmon për njësër problemesh të pasgjedhura në sigurinë publike dhe në sistemin e shërbimeve sociale. Si shoqëri, duhet të përballemi me faktin se institucionet ku duhet të ndjesh të sigurt nuk mund të ofrojnë mbrojtje të mjaftueshme për qytetarët, veçanërisht për gratë në rrezik. Në kohë të sotit, vrasja një gruaje nga burri i saj nuk duhet të jetë vetëm një lajm i përshkruar, por një thirrje për të ndryshuar dhe për të vepruar për të mbrojtur të gjithë gratë nga ky fakt tragjik. Fenomeni i vrasjes së grave në Kosovë porritet në mënyrë alarmante, ndërsa masat për të ndaluar këtë trend janë të pamjaftueshme dhe të gatshme për të ndërmarrë veprime efektive. Si punëtor social dhe mbi të gjitha një grua, mendoj se nevojitet një përkushtim i fortë i shoqërisë dhe institucioneve për të krijuar mjedis më të sigurt dhe përpjekje të madhe për të zbatuar ligjet në mënyrë rigoroze për të mbrojtur jetën dhe të drejtat e grave. Ky ka qenë reagimi i Fortesa Kryezio e që përbesoj që shumë e vend me fjalet të cilat ka fort. Pa tjetër që shumë e vend, por që unë mendoj nuk e di, gratë protestojnë për të drejtat të tyne, gratë dalin për marshime për me mbrojt të drejtat. Unë që ka mu i mi thonë prej kësoj studio është që raporton e dhunën nëse jeni me një person që nuk ju respekton, nuk ju vlerëson, ndaj unë i bre. Mësë përretni, mësë hani shuplaka, ndano, sepse nuk jeni pronë e askujt. Jeta juaj është pronë a vetë, që jetoni... Jeta gjithë personit është shumë e vlashme, që nuk përpesoj që duhet mu varë për një personi. Absolutisht. Për diri sa ti e vetë e lirë, më baki të drejta të tua dhe lirit të tua, unë është me vendosë për jetën të anë, në qëfar dëlloj mënyre të jetash.
Edhe pse shumë e dhimbshme, pavarësisht që kërkesat kanë qenë ndoshta të ndryshme, edhe ndoshta në qendrën për punë sociale kanë kërkuar, ndoshta nuk i dim të rrethana, nuk i dim se çfarë kanë kërkuar në qendrën për punë sociale, por ne e dim që qendra për punë sociale merret me rastet të ndryshme sa i përket familjes, fëmijëve e shumë çka tjetër. Prapë, divorci, është një radhë zgjidhje. Themelor, themelus. A din çka mu më dhimen pak se këto vajza i mojnë fshet gjonat, edhe prej familjarve. Definitivisht. Do më thonë se mu më besoj që asë një familjar, do më thonë prind të vajzës, ose vëllaj vajzës, ose kush do qoftë, nuk do e lejon të me shku derin aty. Kështu që falni me familjarët, me nanën, me babën, nëse keni kësi rasti, ju lutem, mos qëndroni me dhunues. Mos qëndroni me vrasës potencial. Jemi në një ku që kuptohet çdo lloj rrethana, çdo lloj situata, edhe prindrit, po besoj për çdo vajzë dhe çdo moshku, ju vetë për vajza janë në krah të njëri tjetrit, kështu që se mos diskutohet edhe mos folet me prindrit. Kur është në këtë lloj gjendje. Po. E mos bim deri në këtë situatë, është shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Hajde shkojmë me reagimin tjetër, se për me folë për këtë histori është veç shumë e prekshme edhe ka shumë fjallë. Hajde. Shkëlqim Saliu ka thonë, Qendra për punë sociale është institucioni publik profesional i nivelit komunal, kompetent për mbrojtjen e qytetarve me nevoja sociale dhe jo vetëm. Për andalimin e dhunës në familje, mbikëqyrjen e të mitrëve, asistimin në kuadër të kontakteve të fëmijëve, në procedura gjatë dhe pas shkurorëzimit, e pashtë ruajtjen dhe kujdesi maksimal të fëmijëve të braktisur. Respektivisht, hallka më e rëndësishme në ruajtjen e familjes, institucionit më të rëndësishëm të shoqërisë. Asnjëra nga komunat në Kosovë, kryetarët dhe politikat e tyre nuk japin rëndësinë e duhur. Ka raste që QPS-ja, qendra për punë sociale, që zyrtarët janë të rizikuar gjithmonë, mungesa të hapësirave, automjete e të tjerë. Momenti ku a duar që të veprojmë, intervenojmë në këtë institucion të lëmë pas dore. Vërasja 21-vjeçares nënës në QPS në Ferizajt dhe një i plagosur i jep mesazhe të qarta. Okay. Kjo ka lënë të kuptojmë që vetë se pak më herët e diskutum në në shëndrit që qendra për punë sociale është për mbikëqyrjen dhe mbrojtjen e qytetarëve nevoja sociale dhe jo vetëm, për parandalimin e dhunës në familje e që të vetë qendra për punë sociale ndodhi këtë rast, ku është, të me thonë, një prej vendeve ku ndalën dhunë në familje, mbikëqyrjen e të mitrën, në fakt ndodhi kjo situatë. Ndërkohë, për që ne po flasim, unë kam një koment nga një vajzë, dhe të faleminderit Zotit prindërve dhe vëllezërve që më kanë pështu nga një dhunues. Jam këtu ku jam sot. Ti për mi. Urojmë që të gjithë... Si kjo? Në më rëndë të marin masa, mos të durojnë dhunë, në asë një moment. Një shuplak mjafton munda, me një shuplak. Definitivisht po. Hajde shkuj me reagimin tjetër. Mos të flasim për dhunën psiqike, këto gjana të tjera që nuk është. Po, unë mendoj që kjo fillon me dhunë psiqike. Po, fillon me dhunë psiqike, të vazhdoj edhe me larkë. Ky ka qenë reagimi tjetër. Rreth vrasjes së gruas në Ferizaj pranë qendrës për punë sociale. Qendra për punë sociale është vendi më rrezikshëm për punë, më i pambrojtur, më i pavlerësuar edhe më i papaguar. Secilën ditë mundësia e konflikteve është prezente, kërcënimet janë të vazhdueshme. Vetëm një vim në... Si mes palëve, bashkëshortëve apo ish bashkëshortëve, ashtu edhe mes klientëve dhe stafit. Pa. Ka qenë statusi i ish drejtorit për punë sociale, Bebi Mujku. Dhe e ka cilësuar të tillë, pra është vendi rrezikshëm për punë, më i pambrojturi, më i pavlerësuari dhe më i papaguari. Po, Albin Kurti, zgjohu. Edhe pastaj ka vazhdu ku ka thonë, çka shkakton konfliktin në QPS? Paknacia në vendimin e gjykatës, mos respektimi vendimit të gjykatës, interpretimi gabuar i vendimit të gjykatës, mos vlerësimi adekuat interesit më të mirë të fëmijës e shumë të tjera. Ndërsa, janë edhe qindra arsye të tjera të mundshme, por asnjë nuk e arsye të vrasjen. Në vazhdimësi, në të kaluarën kemi paralajmëruar për rrezik me të cilën përballet stafi i QPS-s dhe kanosjet e vazhdueshme, por veprimet janë zero. Pas këtij rasti nuk pritet ndonjë përmirësim, përveç ndoshta në thojza disa takime sa për një tik. Ky ka qenë reagimi i Bebi Mujkut. Bebi Mujkut i plot pra në Facebook. I ploti në Facebook. Hajde shkojmë me reagimin tjetër. Shkojmë me tjetrin.
E kemi Nazmi e Hasani në një grup, ë? Po. Ku ka thonë, dje ndodhi dhe një çmenduri në Ferizaj në zyrën për punë sociale vitit 21 vjeçarja. Elona Cukli e plagusi e vllajt të saj 15 vjeçar. Sërish një çmenduri, sërish një çmenduri si që kanë në rambi kuk. Kjo është një vjersh e cila ka, e ka krijuar për vrasin së një vjeçares dhe një hën u shkëput nga qeli, qeli lënduar dreqet në tokë. Lëndimi i saj hapi plag nga dita në ditë të shtuar, mallkimi i qilit, më katar dhe në foft, lumturia e lirë mërguar. Prender gjysh e stërgjysh e katra gjysh, jetë rinia e katandit për lirif u flijua, bitë të tyre u shijuan edhe vetë robërin, cesulen e familjes e cënuan. Lirin e fituar me sakrificat të brezash, duan të kemë vetëm për vete. Harroj se para Zotit jemi të barabart, e ligjet e ti slejuan të prekur. Verbuar mlefe e gjeluzia i qëndisi e grua liri në vend të ecësh për krasaj, ferri i siel mbi kry. Pra, ka qenë një poezi, poezi dhe temi, i kushtuar vrasës e 21 vjeqarës. Mm. E që për besaj edhe unë pajtuam e këta pasi që ne kemi luftuar prezet e tona për liri, si për gratë ashtë dhe për burat, në fakt, ku të fundit nuk është përkan liri gratë. Për shumë një shumë raste, që pëndodhin të tila, por që besoj që duhet të ketë po besojnë do një protest ose diçka që mundohemi t'i parandalojmë këto, ose ju për protestët të jemi vetë të vetëdijshëm edhe t'i parandalojmë të tilla raste. Të tilla raste. Po besoj ishte e fundit. I kemi edhe një reagim mos gabaj për të fundit. Sepse edhe se kemi të kalua. Po, që shpejt po lexojmë, pasi që është prej Jeuna Lushakut ku ka thonë vrasja e gruas në Ferizaj është një akt i tmerrshëm i cili duhet të marrë dënimin maksimal. Qendra për punë sociale janë vend të shpresës për njerëzit me nevojë që tragjikisht po kthehen në arena të rrezikshme dhe vdekjes. Nuk mund të lejojmë dështimin e institucioneve për të siguruar viktima. Dhimbje pafund, vrasja është krim që s'ka kthem. Ky ka qenë edhe reagimi i Jeuna Lushakut e që po besoj është normal. Po pajtohemi me këto që vrasja është një krim dhe nuk ka kthem. S'ka diskutim. Tu ishi reagimet në çakarjet. Do një falënderit shumë, ishin reagime të shumta që i diskutuam, edhe po besoj të gjithë shikuesit i kanë komentuar dhe i kanë stër komentuar në shtëpitë e tyre, sepse janë biseda që nuk po tashmë. Po, veç po i kemi në rrjet. Falënderit shumë. Ju falënderit do të kemi në pjesën tjetër, po besoj edhe kemi prapë nesër. Po, edhe nesër me çakarjet. Përse edhe shubis. Pa tjetër do tjetë shubizin për disa dit në duar të Donjetës. Dhe ne me që duke valinduruar Donjetën, kalojmë në pjesën tonë.